Në mënyrë arrogante tha këta, imagjino këshillën dhe arrogancën që janë dy gjëra të ndryshme. Unë nuk flas me sigurt. Po të them tani ti i tregove si ta bëj atë gjë. Po tani a bën vetë apo nuk i di vetë. Prandaj një butallaqe. Këtë nuk di më arrogante. Këshillën dhe arrogancën. Mendimi nga burga pse që ti je më. Jo. Po të rë. E kuptoj tani më shumë ti se mendon. Ti sa arrogante sa arrogancë as këshillë është sugjer. Në çopse ka një farë respekti për njëjën që ka. Sa kjo më nuk është këshill. Edhe ta e di që këtu brenda jeni. Të bëhet aktiv sugjerim. Këshill, këshill, nuk është sugjerim. Po, dhe këtë e thot diku që është lartë. Edhe ti këtu e përcakton kush është lartë dhe kush është poshtë. Tani është momenti që njerëzit që janë të dalë janë njerëzit më pak aktiv. Po. Dhe kjo është pak po e sigurt. Dhe njerëzit më aktiv këtu janë njerëzit që janë të përfshirë në debate. Jo vetëm debate, por në janë aty. Po, shifen vetëm debate. Shifen në përshtij, në lojra, në gjëra në kështu me radhë. Dhe unë mendoj se në lojra çfarë përcjell? Se kam të rikja, po them që bëj një përshkrim. Në momentin e debateve rikja ka nevojë që të jetë më përfshime, pikë mohabeti. Unë mendoj se debatet forma ka pas rikja. Ka pas, më ka pas. Ka pas, jo ka. Ka pas. Pashka se ishte veprimi i gabuar. Ka dy javë që ka ndodhur. Vendi këto për pas me debatet forta ka pas rike dhe tash rike. Dinamika, jo debat. Dinamika, e. Dinamika, jo, jo. Kesh këtu brenda, po duhet të ketë dinamika, duhet të ketë edhe potencial. Po mendoj se është përfshirë. Kam zer rylin. Po mendoj se është përfshirë, por nuk është përfshirë në të pa drejtë, kur i thonë nuk ka përfituar nga situata, nuk ka bërë, si që përfitojnë, ca, ca. Nuk e përse nuk e ndjej. Një pari ti. Zdal të nga vetja, më rëmi. Zdal të nga vetja. Më unë kur nuk dërhy, se se nuk e në tjarë, dhe jam ajë me gjithë. Po nuk përfitoj me se kam së dole mija, se sa dalë të si ti. Ama se ka një futem të ty e të Elisa. Ama ti. Futem të ty e të Elisa. Futem të ty e Elisa. Se e Shevlak. Jo, kur më përfshin po. Ku të përfshin ju li ty? Kur më përfshin po. Futem po tjetër. Ku se di gjonë që eshi? Kur përfshin ju li mua. Ka i përfshin ti më dhe ma përzoj që. Ja, kjo mbrojtja e pa kuptim mos. Po, është realiteti, ma nuk është mbrojtja. Mbrojtje pa kuptim mos më përfshin. Që mbrojtje ka ku? Sepse po flet në emër të ti. Po, dhe ta tem të vërtetën unë si e shof. Ti ndaqë mërzit, unë ndaqë më së mërzit. Jo, ma nuk mërzit e mos. Po, po, tem të vërtetën. Mërzit e njerë si kam pritëshmëri. E një bërtolet kur të regon të ju li, dhe gjohet veta në këtu. Po sepse di që ka komandon edhe të 3-4 tjera, e po të batutën kështu. Ja, e shikon, ja. Po jo, më unë them 1, 2, 3, 4 njerës që unë e mendoj se e kuptojnë humorin. Po e kuptojnë me këtë gjithë pas e këshu. Ti shefa shu, po... Unë po flasë shumë nga transparenta ime që nga jashtë, sa po vi. Se cili këtu akoma ka atë lojën e vetë. Vërtet mund të pasaj mund t'i pëlqej Jule se qa bëm, po se besoj se kuj njeri komandon njeri këtu brënda, s'ka arrit akoma aty. As ti, ja, një person që për shumë mbase mund të mendonte që ishi dyshe me Heidin, edhe ju të dy keni një përçarje, as një nuk është këtu... Ska lidhje situata ime, situata ime. Se ska lidhje? Po nuk është aleancë, nuk është lojo. Po pse ka aleancë kjo? Se s'keni qenë në lojo. Pa tje dhe. Të dy. Po e ke qenë aleancë ti? Se s'keni qenë në lojo ti me Edin ma? Të e që keni. Unë mendoj që jo, Romeo. Ti bën pjetje fakt.
Ti bën pyetje, kjo nuk është. Do kishte aleancë, nuk do kishte lënë me ju afru ka qafur mua për shkak se erdha i rrit. Priti që ti vllaj, po ti gjeve. Lidhja me aleancë. A kupto? Apo kam gabuar? Po lidhja ka gjë. Po i ka gjë ta brenda mos. Çfarë po thonë? Kalon do gabuar. Po i ka gjë, po patjetër. Apo kam gjë ta brenda. Të gjitha i ka brenda. Dhe normale është deni deni jetë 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 ala. Në momentin që qofse, në qofse tash nuk e di, në qofse ka të gjitha se të di po shon aleancë. Po ti ke vënë se kemi lëndur kur në bazë. Nëse më kapet të mbrokoj me këtë argumentin. Jo, më jo, unë të kap, pavarësisht se ti zota pranosh. Se fjalët e tua përsëri dhe i mbajmë me gjithë ato para shtan. Kush nuk është argument që ti ke thënë që ne nuk lëndim bash?